Në ndisni në kanalin të në YouTube duke bërë subscribe. Nëse burri juaj i bën këto gjëra, ai është më i miri dhe mbajeni fort atë. Ai ju beson, është besnik ndaj jush. Ai i njeh shijet tuaja, di çokoladën tuaj të preferuar, llojin e filmave që pëlqeni dhe hobin tuaj. Të jep kohë për të marrë me veten. Ai di dhe përgatit diçka të veçantë për festat që janë të rëndësishme për ty. Të ndihmon të jesh mirë, të kesh vetbesim dhe të inkurajon që të ngriheni kur jeni të dekurajuar. Ai qesh me shakat e tua, edhe kur ato nuk janë qesharake. Ai ka besim tek ty, se e di se do të jesh e sinqert me të. Ai të bën të qeshesh dhe argëtoheni së bashku gjithmonë. Ai vlerëson ndjenjat e tua. Ai e ndjen dashurinë e ti, e di që je dashuria e jetës së ti. Ai ta bën jetën më të lehtë. Ai ju ndihmon me punët e shtëpisë pa ja kërkuar. Ati nuk i pëlqen të të shohë të mërzitur dhe bën gjithçka që mund të të bëjë dhe të ndihesh më mirë. Ai e adhuron bustjeshjen tuaj. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.